Adheu i parë si një teatr absurd, adheu i mbyllur forcërisht, ku vritesh, burgosesh, ku nuk je i lirë, ku të zihet fryma. Adheu ku je i detyruar të shohësh e më pas të luash një shfaqje, të njëjtën komedi, e cila shndrohet në një teatr vrastar. Romani i ri i Visar Zhitit titullohet Këpuca e aktorit. Zoti Zhiti, faleminderit dhe mirë se erdhët në një grush librash, në rubrikën tonë të përjavshme të librit për të folur për këtë roman ku flitet për një histori, për një situatë, për një Shqipëri absurde, sepse kemi të bëjmë me një teatr tragjik vrasish. Si që that ju, e përkufizuat mjaft mirë, është një kohë, një histori, një familie, një person, një adhe, një kompleks i përbashkët, një rrëfim, një vetë rrëfim. E thatë shumë mirë, nuk them do të gjë më shumë se aq. I gjithë rrëfimi përqendrohet në një lojë absurde, në lojën e teatrit. Ju e keni përdorur atë në kuptim të drejtë për drejtë, por edhe në kuptimin metaforik. Dhe ky kuptim metaforik është më së shumti i përqendruar edhe tek titulli Këpuca e aktorit. Ju shkruani se këpucët maska janë në fund të fundit, maska të këmbëve siç janë maskat këpucë të fytyrave, gjithmonë sipas meje. Pra këpuca e parë si maskë një fytyre. Ndoshta gjatë punës që shkruaja këtë libër më ka mbajtur gjatë, mund të them, 3 vjet kam punuar intensivisht. Ndërkohë ka qenë sinism edhe më herët dëshiroja të bëja një monodram për një aktor, kisha parasysh Timat, aktor province, por puna e te kaloi atë që kisha menduar dhe fillimin, dhe ndoshta ajo që that dhe ju, të gjithë jemi aktor në këtë botë, jesh një sken, na është dhënë një rol, mirë është të pranojmë që në këtë rol të jemi për mirë, të bëjmë atë që është më e mirë, atë që është më e dur, më e bukur madje. Dhe skena vetë ndonjëherë them është aktor, është këpuca e aktorit. Kam dashur që ajo këpucë të jetë metafora e një ecjeje. Zoti Zhiti, Hektori, Hektor Tomori është personazhi kryesor i këtij romani. Ai është një aktor i estradës, vesh një mask për çdo rol, por përsëri ndihet fytyrë zbathur. Pastaj nuk di më ta dalloj skenën nga realiteti. Pak a shumë më kujton edhe klonin e Heinrich Böllit. Vëzhgim shumë interesant. Si, e njoh këtë roman, më ka bërë përshtypje kloni i Heinrich Böll. Më gëzon ky vëzhgim, nuk e kam patur parasysh, por ndoshta ky është një klon tragjik shqiptar. Kjo është dhe drama e tij, që ai ka dashur të dalë në një sken të tjerëve, të një sistemi, të një kohe, të luaj atë që donte koha dhe sistemi, dhe më vështira për të luajtur vetveten ose më e pamundura. Ju keni shkruar një sagë familjare, kështu e quani të gjithë rrëfimin e këtij romani që ndahet në tre kohë të ndryshme, në kohën përpara çlirimit, pra kohën e mbretërisë, pushtimin fashist, pastaj periudhën e diktaturës dhe më tej me periudhën e tranzicionit. Po, mbrin deri më sot subjekti, biles epilogu është Ukraina. Protagonistët e pjesës së tretë nisen për në Ukrainë, ku po bëhet lufta. Keni ndërtuar një baba të vjetër që rindërton figurën dhe jetën e babait të ri. Pra, e bëni këtë zhbirilim, këtë hetim, pasi këti të riu i duhet të kuptoj kush ishte babai për të kuptuar, për të gjetur vetveten e tij. Dhe ndërko babain ja ka vrarë një partizan në një duel modern shumë të çuditshëm. Është një ngjarje e vërtetë ajo që ai duel është i vërtet, nuk u ka ndodhur atyre, por ndoshta kam dashur të them që ne vram njëri tjetrin dhe e kemi vrarë tjetrin me plumat që na ka dhënë po ai vetë, se kështu ndodh. Është vllavrasja që është një qortim në këtë rast, është një elegji do të thosha, që duhet ta dim dhe duhet ta qortojmë si në ndërgjegjen kombëtare. Zoti Zhiti, romani fillon në një mënyrë tronditëse, përshkruan
një natë që do të mbetet gjatë në kujtesë për shumë shqiptarë, sidomos për ata që e duan dhe mbi gjitha për ata që e mbrojtën teatrin kombëtar. Shkatrimin e tij në 17 maj të 2020-s. Shembja e teatrit kombëtar ishte një shfaqje brutale, ndoshta një ndër shfaqjet më brutale bërë me vendim qeverie, me vendim bashkie dhe ju shkruani. Një popull vuan më shumë pa teatrin. Loja është një ndihmë e madhe. Është edhe një zgjidhje kur konfliktet në skenë nuk kanë zgjidhje. Zgjidhja është të mos paturit zgjidhje, të bashkëjetojmë me konfliktin. Historia e njerëzimit është edhe teatri i tij dhe teatri është edhe historia e njerëzimit. Edhe të tjera, edhe të tjera. Çfarë ishte për ju shembja e teatrit kombëtar dhe pse keni dashur ta risillni për lexuesin? Ndoshta nuk është se doja unë e solli koha vet. Unë jam për kujtesën, për monumentet e kujtesës, për dëshmitë e saj. Nuk ka kom pa kujtesë, sa më fort jetë kujtesa, sa më thellë, aq më afërt dhe më sigurt është si thua e ardhmja. Në këtë drejtim unë i kuptoj dhe jam me ata që duan dhe donin një teatr të ri. Absolutisht, kryeqyteti shqiptar ka një ecje të madhe, po themi, dhe është bërë një metropol ballkanik, do të thosha. Por kjo nuk do të thotë që ti duhet të shëmbësh të kaluarën tënde. Një teatr i ri meritohet dhe jemi vonë, duhet bërë patjetër. Ky ishte kusht për të prishur atë që ishte. Mund të bëjë një gjë po aq e bukur sa ai i riu që mendohet aty mbi atë, diçka e tillë. Jam për të ruajtur monumentet e kujtesës. Kjo kujtesë juaja vjen edhe nëpërmjet një takimi me një galeri të tërë personazhesh apo figurash që realisht kanë ekzistuar. Ju i takoni në fakt protagonistët e romanit tuaj me njerëz të shquar që nga Odiseja e Litis e deri tek Gjergj Fishta. Po. Po, është një përzierje midis si thua personazheve fikshëm, po themi, dhe personazheve real, siç e kujtu dhe ju, poeti nobelist Odiseja e Litis ka qenë nën Togër në luftën italo-greke. Dhe me një nën arvanitase. Me një nën arvanitase dhe më erdhi, më doli mirë, më duket. Por takimi më tragjik është ai me Musine Kokalarin dhe gjyqin e saj. Po, gjyqin e saj. Në fakt ka qenë ndër gjyqet e para komuniste ku u dënuan klerik, u dënuan ish politikan, njerëz deputet intelektual. Kujtesa ndër gjegja, po. Por është drithëruese ajo seancë gjyqësore që përshkruani me sytë e një protagonisti 3-vjeçar. Një metaforë që krijoi koha. Fëmijët u rritën me këtë lloj kulture, me kulturën e vrasjes, me kulturën e egërsisë, si thua, mungoi Pinokun në një farë mënyre, Hamleti i fëmijëve, por erdhi vrasësi në skenë dhe në këtë drejtim thjesht kam çmtuar realitetin, mendoj, nuk është se i kam krijuar. Më vonë është personazh edhe Nën Tereza apo Mitat Frashëri apo Safet Butka. Dhe këta janë ata që juaj i quani brezi i humbur, fatkeqët që erdhën pas fitimtarve. Ndoshta kam të drejtë apo jo. Janë vërtet një brez i palumtur, brezi që erdhi mbas fitimtarve. Si thua, u fitua një robëri e re. Dhe në këtë drejtim Shqipëria e vuajti shumë. E vuajti shumë dhe duket sikur s'po çlirohej dot prej i makthi. Zoti Zhiti, ju keni vuajtur shumë vite në burg, ashtu si kundër edhe shumë bashkëvuajtës të tjerë tuajët, por asnjëri prej jush nuk ka pasur ndjenjën e mblefit, ndjenjën e hakmarrjes. Ju nuk e morët shpagimin për kaq shumë vuajtje, nuk morët gjithashtu as drejtsinë. Megjithatë kam përshtypjen se hakmarrja, në të paktën në rastin tuaj, hakmarja në thonjza është letërsia. Ju e keni nxjerrë zbuluar të keqen, fytyrën e vërtet të atij regjimi, por edhe të asaj çfarë erdhi më pas në Shqipëri. Nëse kam arritur të dëshmoj, lakmia ime është të dëshmoj artistikisht, ndoshta për mua kjo është hakmarja më e bukur, hakmarja më e mirë, hakmarja që të mëson, do të thosha. Vërtet është ajo që thatë dhe ju, mungoj
drejtësia e thellë, drejtësia e vërtet. Dhe vuajtja, si të thuash, nuk duhet aneksuar vetëm tek ne. Vuajti një Shqipëri e tërë. Franz Kafka ka një parabol të bukur kur thot, nëse në një tavernë, tavani ishte i ulët, janë detyruar të rrinë të krusur, jo vetëm klientët aty, po dhe pronarët. Në këtë drejtim, u bë një krus me madhe, një gjë me madhe, dhe vuajtja ishte e përbashkët. Natyrisht, më shumë vuajtën ata që u dënuan nga këta të vuajtur. Burgu shumë i rëndë se sa jeta e përditshme, po ajo shplarje trush ishte një lehtësim në krahasim me atë xixëllim ndërgjegjeje apo kujtese që kishin burgosurit, duke e parë në çumner binde vendi dhe njerëzit dhe populli. Duke i ditur këto gjëra, hakmarrja më e mirë, drejtësia më e mirë është një Shqipëri e drejtë, një Shqipëri normale. Po luftohet për këtë gjë. Në krahasim me atë që u la. Shqipëri të drejtë dhe normale, por ju bët një tur promovues në përqytete, por teksa ishit në panajirin e librit pak ditë më parë dhe firmosnit autograf për lexuesin, ju afrohet një politikan dhe ajo që i thatë është rënditëse, librat, letërsia që ne bëjmë është më e mirë se sa Shqipëria që po na lini, që keni krijuar. Ashtu më erdhi në ato momente, është një brengë e madhe që nuk po lëm te brezi arshëm atë Shqipëri që do të donim, por vetë fakti i zbulimit të saj është një vetë qortim, dhe vetë qortimi është shpresë, do të thosha. Është më mirë kur e di në gjendje je, sepse ndoshta është fuqia e brendshme për të urim më këmbur, për të bërë më të mirën. Kemi një gjendje të frenuar keqazi nga e kaluar ajonë, dhe duhet shliruar për e saj. Ndoshta dhe ky libër është një lloj apeli, po them, një lloj thirrjeje, për të parë vetveten, për ta shliruar vetveten, për të gjetur vetveten. A mendoni që shkrimtari në ditët e sotme e ka një armë të fuqishme letërsin, apo është bjerur, është zvetënuar, kjo forcë që do duhet ta takishit? Unë për pjesë në ta njërës që besojnë që letërsia mbas 90-ës, letërsia Shqipe, është me mirë se sa para 90-ës. Ju thotë fjallën e armë, shumë bukur për letërsin. Unë mendoj se para 90-ës, në periudën e diktaturës gjysmë shekullore, ajo ishte një armë në duart e sundimtarve, në duart e diktaturës. Ndërsa sot kjo është shliruar nga diktatura, është një armë në duart e atyre që shkruajnë, madje edhe të atyre që lexojnë. Do përdorur mirë, do vëmendje, do një shoqëri që ta pranoj, do një shoqëri që ta mbështes shkrimtarin e vet. Në këtë drejtim është bërë pak. Është bërë pak dhe institucioni i shkrimtarit ka një bjerrje, siç e thatë ju. Ka një bjerrje, por duhet fituar në bashkëpunim shkrimtari me lexuesin e vet. Zoti Zhiti, ju gjatë gjithë këtyre viteve keni pasur një mision, të rrëfeni nëpërmjet asaj që është cilësuar letërsia e burgut dhe të rrëfeni gjithashtu periudhën e diktaturës. Çfarë ju ka mbetur ende pa rrëfyer, pa shkruar? Ndoshta këtë termë e solemne që kishim shkruar fshehur azi burgjeve për letërsin që po vinte nga burgjet, është një gabim, duhet them. Nuk ka letërsi burgjesh dhe letërsi jo burgjesh apo lirje, ka letërsi dhe asgjë tjetër. Në këtë kuptim bëhet gabim veçimi letërsia e burgjeve dhe jo e burgjeve. Mua personalisht më pëlqen. Ne rrëfejmë, ne dëshmojmë, por plani i parë i çdo shkrimtari besoj është të krijojë art. Të japi lexuesit të vet, popullit të tij, të japi një letërsi të mirë fillt, një emocion të vërtet. Aty brenda pastaj përfshihet kujtesa, përfshihet dëshmia. Në këtë drejtim mendoj se është bërë diçka që ka munguar. Dikujt mund t'i duket jo e rëndësishme, unë them se ishte domosdoshme dhe nevojshme. Unë dua ta mbyll me atë që thot një ndër personazhet e librit tuaj: Shqipëria është aventura ime më e vështirë dhe plaga ime e re në shpirt. Është e thellë. Albaniada do ta titulloj poemën. Pra, një ftesë për lexim për Këpuca e aktorit nga Visar Zhiti. Faleminderit. Faleminderit ju për leximin dhe komentin e bukur.